Një grua e cila u braktisë nga buri i saj pasi papritur filloi t'i rritej mjekra, tregon se tani qimet në fytyrën e saj janë tipari më i mirë që ka. Mandip Kaur nuk ishte patur kur qime në fytyrë para se të martohej me ish bashkëshortin e saj në vitin 2012. Megjithatë disa vite pas martesës së saj, gjërat ndryshuan papritur kur asaj i u shfaqën qime në fytyrë. Për shkak të kësaj gjendje, burri i saj i kërkoi divorcin dhe Mandip ra në depresion. Për t'u marrë me shëndetin e saj mendor, për të pranuar tiparet e saj të reja dhe për të përballuar refuzimin nga burri, Mandip filloi të frekuentonte një gurdvara, një vend adhurimi midis sikve. Që atëherë ajo është bekuar nga guru sahib. Falmësimeve të tij, Mandip mësoi të pranonte mjekrën e saj. Tani ajo është bërë edhe imazhi i një marke tregtare motocikletash. Mandip nuk është e vetmi e grua që ka pranuar qimet në fytyrë. Harnam Kaur nga Slog ka treguar më parë se si mësoi të pranonte qimet e fytyrës që filluan të rriteshin kur ajo ishte 11 vjeç. Pasi u diagnosifikua me PCOS në moshën 12 vjeçare, Harnam kishte dy seanca depilimi në javë për 4 vjet, për para se të merrte vendimin për të rritur mjekrën e saj. Për dhe mirror ajo tha se një dit pas seancave të depilimit, mori vendimin për të pranuar veten ashtu si që është. Që atëherë, Harnam është bërë një ur në media sociale dhe është shfaqur në Vogue Japan, Teen Vogue dhe Cosmo India, madje ka mbajtur edhe një TED Talk.